Dy alantat në qeverisje Edi Rama dhe Ilir Meta nuk e kanë thyer traditën e takimeve të përjavshme, edhe pse parlamenti dhe deputetët kanë nisur pushimet e festave të fundvitit. Kryeministri Edi Rama, i sapo kthyer nga Izraeli, ishte në zyrën e kreut të kuvendit Ilir Meta për gati 60 minuta, ndërsa koalicioni ka përmbyllur me dakordsi ligje të rëndësishme si buxheti apo marrëveshja e dekriminalizimit. Çështja që mbetet për diskutim mes palëve dhe natyrisht mes bisedave kokë më kokë të dy alantëve është reforma në drejtësi. Vërejtjet e ardhura nga Komisioni Venecias që rekomandon ndryshime të thella në draftin e ekspertëve të mazhorancës, por edhe vërejtjet e LSI-s që përcillen nga ministri i drejtësisë Ylli Manjani, mendohet të kenë zënë vend në takimin që përfundoi rreth orës 11. As Rama as Meta nuk u prononcuan për mediat. Nëse i qëndrojmë kritikave për reformën në drejtësi, duket se humoret brenda shumicës nuk janë në ditë të mira. Edhe festa e përbashkët e fund vitit e alatëve është shtyrë sërish për të mbajtur në 14 janar dhe jo në 26 dhjetor sikurse ishte përcaktuar më herët. Në njoftimin që i është dërguar deputetëve, thuhet se darka do të bëhet pas vitit të ri dhe do të jetë një fest fillim viti. Mësohet se shtyrja ka ardhur për shkak të agjendës së kryeministrit, por edhe pushimeve që kanë marrë deputetët, një pjesë të cilëve gjatë asaj periudhe do të jenë jashtë vendit.